kush qeverisjen në mënyrën më të turpshme. Je ministri vetëm që u martove me parat e ministrisë duke i dhënë vllaut tan tenderin. Po ka paftërsi më të madhe se kjo, mor. Erdhe në qeveri pasi drejtove një organizatë të cilës i vodhe financat dhe për të zhdukur gjurëm të hajnis i vodhe kompjuterin. Erjon Veliaj, ti e ftyrë e vërtetë e Diramës, ti e shëmtirë e vërtetë e njeriu. Po si ka mundësi dhe reziston, si ke ftyrë dhe del nga studio në studio, në një kohë kur, parat e taks paguzve, janë shdrur në qindra e qindra apartamente private, tuajat, të mëllës, tush, dhe hajnave të tjerë rëtheje, po si ke ftyrë, dhe del para qytetarëve në një kohë kur parat e taks paguesve të Tiranës janë shtruar në hotele me pesë yje, tuajat dhe të soj të në hajdut me Diramën. S'ke ftyrë ti del pa qytetarëve të Tiranës, kur tendrin për furnizimin me ujë të bashkisë e fiton të drejtori i qelësit tëmë.